Prokuroria e po spak përfundon hetimet dhe merë zyrtarisht si të pande u rish gjyçtare në krujës Enkeleida Hoxhën dhe 7 personat të tjerë. Dosja nda i tyre të është dërzuar në gjykat me akuzën e korupcionit dhe ushtrim të ndikimit nda i personave që ushtrojnë funksione publike. Pjesë e dosjes janë edhe avokati Aldo Tabaku dhe sekretarja e gjykatës Manuela Malkoqi. Enkeleida Hoxhë u arestua në salën e gjyqit në shkur të këti viti me urdhër të spak ndërsa do të liron të nga burgu Saimir Petanin i arrestuar për vrasje dhe i ekstraduar nga Italia për ekzekutimin e Romeo Beqirit, njërje kjo e ndodhur disa vite më parë. Një për i të arrestuarve si pjesë e dosjes është edhe i Saimir Petanit, bledar Petani. Si pas dosjes hetimore, ishqyshtarje nge Lejda Hoxha dhe personat e tjerë janë përfshirë në një skem kriminalet të favorizimit dhe lirimit të të burgosurve nga Jukata e Krujës. Nga hetimet ka rezultuar se vlerat monetare që je peshin nga të burgosurit në përmjet familjarve të tyre shkonin nga 6 dheri në 12.000 euro. Emri i gjyqtares lidhet me lirimin e shumë të dënuarve me burg për jet, me styre edhe endrit dokle, gend stafili dhe hekuran bila, kuj i fundit i vrar një vit më par në Tiran.